Още pričme se, că de facto Serbia nu i dacă în familie să europeane, a eu tașmă aș părțactua, să domnul Dacici. Dacici ești njeriu më besnik i Putinit në Balkan. Madjas vet Vučići nuk mund bëj pa si tush pa akordimin e politikave të jashtme me Dacicin asgjë. Zoti politikës jashtme dhe përgjithsisht i politikave të koordinimit dhe koordinimit mes Serbisë dhe Rusisë është pikërisht Dacici. Është një gest i tij i natyrshëm, i brendshëm, shpërfaqje e natyrës së tij. Dhe është mirë që ka shpërfaqur në Tiranë. Pse? E mira e para se është një leksion që i jepet politikës jashtme Shqipërisë, politike, dhe është një leksion që i jepet edhe organizatorit de facto të takimit të Berlinit në Tiranë, diplomacisë gjermane. Ka vite të tëra që ka iluzione edhe në Berlin edhe në Tiranë rreth qëndrimit të Serbisë. Kjo është një shuplak që i jepet këtyre iluzioneve, këtyre diplomatëve, këtyre njerëzve që kanë ushqyer një ndjesi të jashtëzakonshme që është e vërteta për Serbinë. Nuk mund bëhet zgjidhje me këtë klasë politike të Serbisë pa i treguar vendin, si thot qytetari ynë i vjetër, urtësia jonë popullore, pa i treguar kufirin e Tetama. Si mesazh, përveç ju ndalet e këti paret e ti, po, është edhe një mesazh i cili është diplomatik, pa diskutim. Ndërko, mund bëjmë edhe një lidhje në kuadrë të logikës të analizës që u bëtë edhe me deklarata apo të qëndrimet që ka patur Kryeministri Edi Rama së fundmi në raport me Kosovën? Po, janë në këtë kuadrë, sepse fletë që është vërdeta pati oshilime, herë deklarata jashtëzakonisht pozitive, si që ishte rasti me qëndrimin me të ashtu qytër në linëzim të qëndrimit të BE-s, pastaj me lëvizjet që shkonin drejtë si të thush dorëzimit të veriut në duart e bandave sërbe, respektivisht pajtimit me si të thush tezën e vitit 2018 për heqje qafet, në thonjë zatë asaj pjesë shumë problematike,